Problemet në zonën e Ishkonetës në Durrës tashmë janë të pashmangshme. Si për ironi të fatit, fatkeqësisht ky komunitet përballet me shqetësime nga më të ndryshmet çdo ditë. Një prej tyre është edhe përzierja e ujërave të bardha me ato të zeza. Punimet që po bëhen në rrugën Porto Romano në këtë zonë kanë dëmtuar rrjetin e ujësjellësit dhe si pasojë këto familje veç fakti që kanë rreth një javë pa ujë, rrezikojnë dhe nga përhapja e epidemive të ndryshme. Një ndër problemet kish këtu që po shërben firmat, na bëjnë investimin, na përzin ujët e zeza me ujët e bardha. Më duket sikur një diçka jo normale. Sa ditë keni pa ujë në shtëpi? Po në kam një javë. Problemi kryesor është puna ujit që kemi 5 ditë edhe me firmën që ashtu rregullu rrugën, është gjithë ajo e ujit sjellshëm, ujit pishëm, ka 5 manikota deri këtu. Me fjalë nga 400 metra ka 5 manikota që ka 5 ditë, 6 ditë që përzihet ujti i zi me ujin e bardhë. Edhe nuk është problemi që nuk do rregullohet ajo manikota, po është problemi që do ketë një epidemi, do hapet një epidemi edhe ku do vemi. Sa ditë keni pa ujë? 5 ditë kemi pa ujë. A di shojmë çesme, aty s'ka pikujse. Edhe ke frikë edhe e ju që vjen. Ke frikë ta pishë, ta mushi se është i përzim me fekale. Ne kemi shumë këtu shumë probleme me rrugët, me ujë, kalëzime edhe me ujë të pishëm. Ka, me thanë, di mujë, tre mujë pa ujë që jemi pa pishëm. Do mujëtin të regulojnë, se në kanë bitur banjët. Janë daluar, po është edhe gjithë skulina janë bitur. Prandaj shtetit të regulloj dhe të mirë, jo të rrim prapë të mbitemi. Si pas banorve, punimet në këtë rrugë ka nisur që në muaj nëndor të vitit 2014 dhe afati përfundimit të saj ka qënë brënda 60 ditve, por nga ky afati përcaktuar nga firma fituese, kanë kaluar më shumë se 120 dit. Ky komunitet nuk kërkon asgjë më tepër, verse kushtet minimale për një jetesë normale.